Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një vlogmas të ri. Unë jam Roala dhe sot kemi vlogmasin numër 8. Sot nuk do të vlogoj ditën time, pra të bëj thjesht një vlog të zakonshëm, por do bëjmë diçka pak më argëtuese, pak më ndryshe. Dhe keni parë edhe nga titulli, ku do ju përgjigjem pyetjeve tuaja më të sikletshme ose do ha dënimin. Në fakt në Instagram, ku mos harroni të më ndiqni, të bëni follow, më gjeni me emrin blog pikjeta një nëne, ju bëra një story ku ju kërkova të më bëni pyetjet më të sikletshme dhe unë do ju përgjigjesha. Por duke parë se do mos ta pyetë para, ishin pak si shumë jo të sikletshme shumë, por edhe më shumë personale dhe thash, jo, prit, nuk mund t'ju përgjigjem të gjitha pyetjeve. Dhe atëherë, duke qenë se isha vetun që e kërkova këtë gjë, atëherë thash, në rast se unë nuk ju përgjigjem pyetjeve tuaja, do ha një dënim gjithmonë të zgjedhur nga ju. Dhe po ashtu, në story gjithmonë në Instagram, ju bëra një pyetësor ku në rast se nuk do ju përgjigjesha pyetjeve tuaja, do merra një dënim dhe dënimin do e zgjidhni ju. Keni dhënë sa dënime jo shumë të rënda në fakt, është njëri në veçanti që nuk është i vështirë, por për mua është isha nuk më bie. Gjithsesi do mundohem t'i lexoj mbothuajse gjitha pyetjeve tuaja, gjithsesi gjëja e parë që do bëjmë në vlogmas është të hapim kutin numër 8. Kutia numër 8 është këtu. Shohim se çfarë do ketë brenda. Okay. Janë ato vezat Kinder, Choco Bombs, që janë shumë të mira, i ha gjithmonë pastaj me Renisi. Dhe se pare ju kërkoj ndjes për zhumat e makinave që do ndjeni, por nga që sot po bin të shi, edhe normal kër kaloj makina dhe gjohet gogja zhurma e shiut, por e kam të pa mundur të gjej një vënd ku nuk dhe gjohet zhurma, duke që si jemi gogja afër rrugës dhe doja të isha afër pemës. Atëherë, unë këtu kam pyetjet, këtu kam dënimet tuaja. Vazhdoj me pyetjet janë të ndryshme, të më nuk i shoh. Se nuk se doja të zgjidhja ato më të lehta, por më ajo që të mirë, të mirë dhe të shohim. Shohim pyetjen e parë. Kam shkuar me një shkrim skandaloz, që me ta kuptoj. Për çfarë debaton më shumë me Renisin dhe a ke marrëdhënie të mirë me Vjerrën dhe Vjerrin? Atëherë, për çfarë debatoj më shumë për Renisin? Kësaj po di u përgjigj se nuk është një pyetje. Për çfarë debatoj? Më gjëra të përgjithshme ndonjëherë dhe për budalli, që domethënë shumicën e rasteve janë për shemencë, për gjëra koti. Por mund të debatojmë kur nuk bijem dakord për ndonjë gjë, domethënë kur nuk kemi mendime të njëjta. Po nuk është se kemi debate aq të rënda sa që të them një në veçanti, por më shumë për thash për gjëra ku nuk bjem dakord, por për gjëra të vogëlsira që janë debate koti. Dhe po me Vjerrin dhe Vjerrën kam marrëdhënie shumë të mirë. Janë shumë të mirë. I ku pyetja parë. Shtoj. Në fani se më ram pyetjen tokë. Pashtë dhe në pyetjen tjetër. Erik ishte i planifikuar apo jo? Atëherë, unë të qua më shumë të planifikuar, sepse në sensin që ne tham të provojmë të kemi një fëmi, po ndodhi mirë, shumë mirë, në thëmë, po së ndodhi provojmë prapë, që nuk u bënam që së ndodhi në herë në parë, por nja që ndodhi në herë në parë, ku që mund të them që është i planifikuar, nuk është. Pyetje tjetër. Je ndjerë në siklet në puthje në parë. Po, siklet, emocione, normale. Po, e po i përgjim ka shkurë, sepse ka që ishte pyta, nuk kërkoj më shumë detaje. Mi që këtë po e hakë shumë, nuk e thënë pyta, në thënë nuk u përgjigjë, pa ngrën dhe minë. Ose dhe me tjetërën. A të të ndashë ndo njëherë nga burri? Atëherë, nëse është pyetje personale, personalisht për Renisin, jo, pra qoftë, lëvizim nga vendi, sepse jam ulur këtu në tokë. Po ta marrim shumë në përgjithësi, nëse një çift për shembull nuk shkojnë, ka probleme, nuk ecin dhe nuk po i zgjidhin dot. Pse të mos, do të thonë nuk kanë
nuk janë të detyruar të rinë se s'bën me njëri tjetrin nëse nuk nëse gjërat nuk shkojnë mirë, sepse pastaj kshu përfundojnë që shkojnë, vazhdojnë nisin zënka të mëdha, që përfundojnë deri edhe në dhunë, jo vetëm në dhunë fizike, po edhe në dhunë psikologjike, jo pastaj ndodhin të rathirat, kshu që nëse një çift shohin që nuk shkojnë, atëherë pyetën tjetër. Kjo është as i lakrit. Ok, shumë të leta, këto dënime duke për ju shpëtoj. Sa lekë e fitu nga Instagrami dhe YouTube-i? Atëherë, kjo është një pyetje shumë personale që është që ju bëhet shpesh blogerave ose YouTubersave. Atëherë, nuk është se kam një problem të madh ta them, se nuk është se fitoj shumë maramans që këta nuk e them dot, por mua më duke shumë personale, sepse është si të thuash njësoj që sa e ke rrogën. Më rogë duket pyetje për t'ju bërë një personi dhe lërën që nuk e se kam në një shumë fikse, më thënë muaj për muaj për të njëtën shumë, por jo, dhe nuk duhe për një më shumë, sepse nuk është njërë të bëhet kjo pyetje, mos e bëhet një asë një herë, asë një youtuber, se asë një blogere, dhe që të thash është një soj që të pyetës një sakje rogë, si ku unë të punoja ku një unë në zanatin tim, pa të isha ekonomisi dhe me të thoni sakje rogën. No, që diçka shumë personale, që do ha dënimin. Dhe dënimi do jetë. Me pika kola për 10 minuta, do shta t'je pin për 5 minuta, thonë. Atëherë, ti do shta ki pas fjallin për gjithë shishen. Por, vërtet, do më bënd të ju dëmë, por... Më do bëjkë shumë. Do e mbush votën dhe do e pikë shumë një herë pandaluar. Me shpresë që do më dali gazi nga hundët. Më po mbush gotë dhe po e pik shumë në pandaluar. A, ma kemi bërë dhe një dënim për Coca-Cola-na. A, kush e ka bërë? Isha më me bia i dënim. Edhe pëse më doni të mirë, ba, se pandema kemi bërë atë dënim. Okay. Good one. Oh, e kam me dje gazin këtu, në fund. Oh, okej, okay. E pija me një herë si që pat, po më lëtoj sytë. Ah, po më lëtoj sytë vërtet. Okej, okay. Jam mirë. Vazhdoj me bëjën tjetër. Po, jam mirë. Ti jesh, po më lëtoj sytë nga gazi. Do dojë që rinisit të jeton të në Shqipëri, apo në regu kështu që jeton në Itali? Atëherë, që jeton në Itali, në sensin që jetesa është më mirë, si dhe mos një ardhme më mirë për Erik, por edhe për ne, si të nuk është jemi pleq. Por, dhe më thanë, për këtë pjesë jam shumë e lumëtur, e vetë nga gjë që do dojë që jetë ishë në Shqipëri, por që... Atëherë për familjen, që normal kishe në Shqipëri të kisha më afër, do i shikoja më shpesh, kurse kështu, okej, okay, kam arritur që t'i shoh dhe minimumi 2 herë në vit, por edhe ndonjë herë ja të tek do pish një kafe ose diç një kafe ose dashish vitin me mamën dhe nuk e ke atëherë kur e dove. O çka është takosh të puna babi, no, flasësh me vllajin që përballë dhe plus shoqëria pasaj, njerëzit e afër, familjarët. Kështu që e vetë nga gjë dhe më thënë që mërzitem në thonjë zapse është jashtë, është jashtë që nuk kam familjen time, familjare, shoqërinë këtu. Kështu që e lëm Italia më mirë, si përgjigje. Ok, friba përgjigje. I kam kasi që më bënë, o dio. Të ka shpëtuar do njërë gaza në sytë njërësit dhe shpar kemë bërë si e ndjerë. Jo, nuk mbajmë, nuk është... po që ku të është bërë një goca. jo, nuk... nuk mbajmë që të ke shpëtuar do njërë në një gaz në sytë tjerëve. Po të kishë ndollur,
Që ndjesha biciklet, kuptohet. Nuk kërkoja ndjes. Por jo, nuk e mbaj mend që të ketë ndodhur. Sepse po të kishe ndodhur do të ndjesh biciklet dhe nuk do ishte arruar, prandaj. Vazhdoj me pyetjen tjetër. Kjo ishte pyetja që më bëri të vend ato dënimet. Kur ke kryer marrëdhënie seksuale për herë të parë? Shumë personale. Nuk e komentojmë fare. Vazhdoj me dënimin. Joj, dënimi, joj, dënimi që më ndoj ju se urraj. Okej. Kjo ishte ai dënimi që po e flisja më përpara që thash. O, ma bën për inat ti person, jo se ma do të mire. Ngo të pish pa alkohol për një javë. Atëherë ju do thoni, rrallë po, si do të shojmë me, atëherë unë nja premtoj. Dhe, por, në mënyrë që të jetë një dënim që ju ta shikonin tamam, po marrë një tjetër, por këtë do e mbaj fjallën. Do mundohem, sot është me te, ti bje është në mërkurë, sot dherë të mërkurën tjetër. Marrë një tjetër që të jetë tamam dënim në sensë që ta shikoni dhe ju... Ishi sa mirë që jam? Të bësh vlogët rosë për sëri, të përshëndes e dhunë. Atëherë, që ti lyma të bojnë si atëherë, oh, jo, të pilutëm se... Re që po prejsë ti lyjë, por dhe i bëjmë me metodën me korektor dhe... dhe shumë, pluhur sysh. Atëherë, po bëj këto për para. Atëherë, unë po e vëmë shumë të kjo pjesa e zezë, që e di që këtu nuk do dali. Okej, okay, prisi shkaj të marrë një krafër. Më shë bërë si laqë edhe këthehem një herë. Okej. Okay. Ja, ti kresh qikë që të përhapet. Një ka marrë të paletën. Dhe ka një gjyros. Po gjatë... Okej, okay, nuk po bën asgjë. Si u del tjerëve? Atëherë mua nuk po ndel gjë. Pa besoj që do le vetëm atë tanë, sepse nuk... Nuk e di pse të tjerave kur e shoh në YouTube ju del më bukur, a mua nuk po më del. Bo, ok, është maksimumi, ja. I lëva me rozë. Të krej pak. Ok, e quajmë si të bërë. Hajtë më. Vazhdoj me të mbyllë këta korektorin. Hajde me pyetjen tjetër. Ke bërë një ndonjëherë operacion plastike? Se kam ju thashë, kam shkuar me një shkrim skandaloz. Atëherë operacione plastike? Tamam, jo. Unë kam bërë veshët. Nuk e di nëse mund të quhet operacion plastik, sepse nuk ka asgjë plastike tek veshët e mi, thjesht i kanë afruar se kanë qenë si dumbë. Atëherë, ky është bërë më mirë, edhe pse nuk ka qenë shumë, ky është bërë çik më. Por jo, operacion e tjera nuk kam bërë. Atëherë, vazhdoj me pyetjen tjetër. A jeni zënë të njëherë me vjerrën? Atëherë, zënë në këmallë, më thënë të zihesh? Jo. Normal ndodhë që nuk kemi të njëtat mendime. Për të zihesh këshu rëndë? Jo. E di shala në ndodhë asë njëherë. A gjithë me pytin tjetër? A ti përqyën qëtë apo jo? Jo, se ndua më shumë... A ke bërë ndë njërë dashuri në banjo? Nuk është se... Se mund të thëmë thjesht një po një jo, se nuk ka kërkuar detalje. Por hajtë, marrë një dënim tjetër që nuk po i përgjigjem. Sa ka marrë? 2? Së dhe një dënim, 2 e 2. Lujane të buzve me penel ose laps të zi.
Atëherë, unë kam pak të lyra. Atëherë, në ma të fshile. Edhe pse peneli duket. Dherë që i kam bërë aqë drejtë. Okej, iku dhe kjo dënim. Hajde me pyetjen e rrallës. Cila youtuber se shqiptare të pëlqen më pak? Atëherë, youtuber se shqiptare, dhe thënë youtuber shqiptare tani vitet e fundit, po të fundit ka filluar të zgjerohet shumë, i vlerësoj shumë youtuber sat, më thënë nuk është se i ndjek të gjithë të gjithë, por ato që shoh, që mundohem të shoh video sepse aq është mundësia kohës, jo nga dëshira, i vlerësoj vërtet sepse nuk është punë lehtë të bësh YouTube, edhe pse mbase kush shikon nga ana tjetër duket sikur të bësh video shumë lehtë, jo sepse ju thjesht shikoni ca minuta të një video, por në ato minuta mund të jenë mbase 2 orë edit, 2 orë video që pastaj duhet të editohen, jo përgatitja, jo sistemimi, etj, që e disa është vështirë, por normale që si çdo kush tjetër besoj që ka një të preferuar dhe vazhdon si shkall-shkall, por nuk më duket e drejtë të them ajo që më pëlqen më pak sepse nuk është se nuk është e mirë, sepse mua më pëlqen dhe i vlerësoj sidomos punën të gjithave, sepse nuk është e lehtë pa të bësh, kuqë nuk do i përgjigjem kësaj pyetje. Vazhdojmë tek dënimi. Të lyesh fytyrën me miell. Atëherë, mundon ta lyej pa bërë shumë dëme. Ta marr një lekë të mamës se kjo video duhet ishte bërë në kuzhinë dhe në salon. Mbase duhet të lagje fytyrën që të ngjiste, pas e duhet ishte bërë brumë. E kam bërë si maskë. Okej, besë si një aktor. Tuta të zeza u bënë të bardha. Vazdoj me pyetjen e rrallës. Sa bukur që duhem shumë. I ke zbatu për herë këshillat e prindërve me gjithë se shpesh herë të bezdisin. Atëherë të gjitha. Jam munduar t'i zbatoj. Normalin që kanë qenë këshillat që nuk i kam zbatuar. Ndoshtë si dhe mos kur isha më vogël, më adoleshente, sepse jem atë mendjen që jo, duhet të bëj kështu, sepse mendojmë që këshillat e prindit marrin vërtet si bezdisje, por në të vërtet, sidomos pasi bëhesh prind e kupton që e bëjnë për të mirën tënde. Më thënë të isha tani në këtë moshë që jam më e pjekur e gjitha, do e kisha zbatuar edhe më shumë këshilla, dhe mali do kisha qenë më mirë ndoshta. Por gjithsesi, jam munduar, që jam munduar të zbatoj, do një ka rëshqitur rrugës. Por kisha të prindet e lakë duhet dhe gjuar, sepse si qëta është pasi bëhesh prindet kupton që prindet nuk ti thot as për të bezdisur, as për të do të keqën, por për të mirën të ndë, por normalet që kur je vogër adoleshente, si do mos atë moshën që o do bërë si ko kajote o s'ka, i mërë gjërat, po është normale sepse njëri që s'ka ka buar furë në jetë nuk ka, njëri që s'bën gabime, njëri që ndoshta e bën diçka dhe pastaj pendohet, ose që nuk i bën gjitha gjërat drejt, se ndryshe do ishim shumë perfekt dhe perfekcioni nuk ekziston, kështu që. Është dhe me pyetje tjetër. Jeni ngritur blablabla. Jeni ngritur ndonjëherë me burrin për emrin e fëmijës? Jo. Atëherë, emre nuk e dim duke të kam shpjeguar dhe në një video tjetër ndoshta. Ne po kërkonim, ishte në fakt para se ta dinim që ishte djalë, edhe pse kishim ndjesinë edhe në ikon e javës 12 doktori tha ka mundësi të jetë djalë, por nuk ja jam dot të sigurt, dhe ne gjithsesi po kërkonim emra pastaj
Më nejma vajza është djemë, nuk është se kishtë rëndësi. Edhe duke thë emra, unë i thashë një të disa emra, dhe ato ishte edhe emri Erik, që ka qënë personajji një kartoni që me pëlqente vërtej shumë. Dhe i thashë edhe këtë emri dhe pëlqente. Dhe me gjendosha që ju që jemi ngridur, po që debatonin fillim kërna pysin kushe ka zgjedhë emri, në njësi thonë të unë, edhe dërsa unë i thoja jo dhe i kam thënë unë, po a i rrinë të matë mendimin që unë i kam dhe në disa alternativa di, që po i përmenda disa emra, dhe a i zgjodhë jek dhe me thonë që e zgjodha unë, tha, po që si, mendimin e holla unë, dhe vetëm ajo kështë qenë pak, jo si ka qenë grindje, po që debatonim letë, kur në thonin kusha ka gjetur emrin, a i duke si është si petull, si është ndosh, apo jo? Do shanë më këtë buzët të dhe. Lejo të bësh tatuazh kur u shen me gjithë fëmijën. Atëherë, kam lexuar disa artikuj të ndryshëm, ca thonë që po, ca thonë që jo. Atëherë, sidomos muajt e parë, 6 muajt e parë që fëmia ushqehet vetëm me gjithë, por edhe më vonë, por sidomos një 6 muajt e parë të jetës unë nuk do e sugjeroja, sepse fëmia ushqehet vetëm me gjithë dhe dhe më thënë e pinë gjirin vazhdimisht. Por edhe vitin e parë të jetës, sepse unë në fakt tatuazhin doja ta bëja edhe më përpara, por një herë 6 muajin e parë s'kishte shanse sepse nuk doja. Sa kur e bëra unë, Erik pinte shumë pak ose pinte vetëm pak para se të flinte, por aq pak, do të thënë sa kishte si tip çuçe për ta zënë gjumin dhe kaq, dhe nuk është se thithte shumë çumësh dhe prandaj e bëra. Vazhdoj. A ka bërë nisi ndonjëherë me nerva? Ndo njëherë, dhe ai mu, unë atë, është normale. Për buta dhe ishë ndo njëherë koti, për ndo një veprim që s'na pëlqen, por është normale. Je rrezuar në rrugë dhe je ndjerë në sikletë. Atëherë që mund t'jem rrezuar në rrugë, që mund t'jem penguar, po disa herë. Por që jam rrezuar. Dhe kur për lecë këtë pyetje, më erdhi për të qeshur, sepse më kujtu një moment në Tiranë, kur unë po atë natë isha fjetë të goca tezës dhe po nisisha për tikur në punë dhe pash nga larkë që po vinë të urban një autobuzi dhe po vrapoja për ta kapur që të kapja orarin e punës. Por në ngoj isha me telefon dorë, por nuk kaj se po habitesha shumë me telefon. Telefoni që thjeshtë po shikuja mesajin e shoqës në duke që po më thonte ku je e tjera tjera dhe që po vrapoja për të kapur autobuzi dhe tek kur fillon trotuari që është ajo pjesa ngritur dhe më thënë afer në anash rrugës, se s'po t'i thashpi dhe mirë, ato se si mu kërzua në këmbët edhe rash me të dy duar shu telefonin to dhe bë një gjaj aty, tha ha, tha, rini, tha me telefonin, tha ju mori me, tha telefonin, më ndjeva më në siklet, sa që i thash vajzës tezës më nga jo rrugë, nuk kaloj. Duke qënë se po setë shumë video, të bëjmë edhe ca dënime këtu, që ta bëjmë pak më interesante, dhe të zgjedhim 3 dënime, jo më shumë, jo më pak. Ok, vazhdojmë me të parin. Sepse po vazhdojmë pas e me pyetjet bëhet shumë... Dhe më duket pyetje më të bezdishme që nuk ju përgjigjem, nuk kam duke me sa mbaj mën. Një gjysëm limoni. Ate, besoj që e kishe për ta ngrënë. Unë nuk e kam fare problem që të ha limon, unë e ha si mon. Edhe pse limonat që kisha në shpi... Ta marrë një vetë, këtu që mështë. Janë to që kanë lëkurë në hollë, me bezishmja është që e kanë lëkurë në fortë. Ato që kanë me lëkurë të trash, janë të butë, ato i ha pa problem. Gja. Në gati të tja ka fshë lëkurë. Në ka shumë të porë. Po dhe mundohem të havë të në pjesën brënda, sepse shumë i fortë e kuar nuk i hahet. Oho. Okej. Nuk më dhe më vërtej. E shumë jasët. Ah. Vazhdoj me dënimin e dytë. Bëj vetullat rozë. Okej, për të për vetullat, në kam marrë një buskuqë rozë. Okej, më mirë kështu.
Kjo edhe që më mirë, Hajde, pshje këtë make-up, këtë gjë që kam bërë suratin. Për se kam marrë dy. Po së përgjithë do shkullesh 3 fije floku. Hajtë. Për i ti shkullim këte. Se gjapo në bjen. Në kuptoj se sa fije kam kapur. Ja. Këtu i kam kapur 3. Nuk e di sa duken. E dalon e dotë. Për shkull të 3 më njerë. Ah! Ajuto! Uff! Ja. Një. Dy. Tre. Dhe marua, më shpëtova. Atër, kështë video për sot. Besoj, shpresoj, më thënë që të jeni argëtuar qik bashkë me mua dhe t'ju ketë pëlqyer sepse të bëjmë qik video pak me ndryshë se një vlog normal, por nëse keni edhe ide tja që të më do bëj që të bëj pra në këtë muajnë djetor në datë këtyre vlog mas jep një ide të tuaja këtu poshtë në komente, lini një like edhe për supportin për këtë që durova dhe se dhe mos arroni të klikonin bizorin subscribe për të mos mungur asnjë video të re dhe të regjistroheni edhe në profilin tim në Instagram, pra t'i bëni follow, blog për jetën e nënë, gjithmonë në të dëshironi, dhe gjithë të një po jullë, ne do shihemi për seri nëse më një vlog mas tjetër, dhe ka që falim derit shumë, si që dhejmë në gjithmonë, mos haro të komentoni me vlog mas day 8, ose hashtag, si të doni ju, Nëse keni parë video deri këtu, unë ju falenderoj shumë dhe ju përshëndes, miropafshim, shihemi nesër.